Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotrin, kam derin e veçantë ju uroj mirëseardhje në ceremoninë e zbulimit të bustit të heroit të Kosovës, kolonel Tahir Zemaj, me rastin e 25 vjetorit të betejës të Logjës, që organizohet në patronatin e presidentes së Republikës të Kosovës, shkëlqësisë së saj, dr. Djosa Osmani Sadriu. I nderuar president Fatmir Sejdiu, i nderuar kryetari i komunës së Pejës, zotri Gazmen Muaxheri, i nderuar kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotri Lumir Abdigjiku, të nderuar deputet dhe ministra të Kuvendit të Republikës së Kosovës, të nderuar ambasador, i nderuar deputet e Partisë Demokratike të Shqipërisë, zotri Tomor Ali Zoti dhe Arian Galdini, i nderuar komandant Rustem Berisha, të nderuar familjar dhe bashkëluftëtar të dëshmorëve të cilët rënë për liri, të nderuar forca të sigurisë të Kosovës dhe zyrtar policor. Po takohemi sot për të jetësuar përjetësisht dhe për të rikthyer në bronz kolonelin Tahir Zemaj, komandantin e fitues të betejës së Logjës, komandantin e zonës operative të Dugagjinit. Në këtë datë të rëndësishme për vendin tonë, përuron edhe shtatorët e rojnjëve të qytetit, të cilët dhanë gjithçka duke mos kursyer asgjë. Në përvjetorin e 25 të Akademisë së Betejës së Logjës, ky është momenti më i bukur dhe dhurata më madhështore që mund të bëhet heronjëve të vendit për t'i lënë hapësirë në tokën për të cilën u fijuan. Qyteti i Pejës sot përmbushet plotësisht, duke falëndruar për gjithmonë ushtrinë shërimtare të Kosovës dhe të gjithë ata që kontribuan në çlirimin e vendit tonë. Sot në përvjetorin e 25 të Betejës së Logjës, ashtu si para 25 viteve, u dëgjua komandanti në ballë të ushtrisë, ju flet vet kolonel Tahir Zemaj. Juftojmë të dëgjoni komandantin Tahir Zemaj në fjalimin e mbajtur në përvjetorin e 4 të betejës së Logjës në vitin 2002. Të dashur motra e vëllezër, të nderuar bashkëqytetar, të nderuar familje të dëshmorëve, të nderuar mysafirë dhe miq. 4 vite më parë, kur pranoja flamurin shqiptar, dhe flamurin e luftës se brigadës 134, flamur që me është dërzuar nga ministri parë mbrojtjes, kolonel Ahmet Krasniqi, i jam betuar ati me flamurit se do të respektoj sa të jetë jeta institucionit që dalin nga vota qytetarëve të mi. Ushtar i popullit tim, betohen në emër të Azot dhe Konstitutës, për para Zotit dhe flamurit kombëtar, se do të jenë besnik dhe i pakusuar në luftën për shërimin e Kosovës. Edhe sot vazhdoj të mbetet besnik ati betimi, cili tërbante të përmbledhura aspiratën për liri, demokraci dhe pavarësi, me sërsh që është ndjeshëm me atet e president të Kosovës, doktor Ibrahim Rugovës. Ne sot jemi mbledhur në lojën tanë të lirë për të kujtuar njërën për ngjarjeve më të lavdishme të luftës për shkëlqim, betejës që hyri në historinë bashkë me emrin e fshatit u zhvillua, betejën e Logjës. Kjo betejë do të mbahet në mend dhe shkruhet në histori me fjalë të arta, pasi në të dhënë jetën luftëtarët trima, ditë të shurë të Kosovës, bashkë luftëtarët e mi, vëllezërit e mi, Rustem Beruçi, Enver Halaj dhe Lumnic Oduli. Deri në lavdia përjetëshe, përjetëshme ku shohshim mbi emrin dhe kujtimin e tyre. Vëllezër dhe motra, shqiptarët e kanë ditur se lufta do xhep. Do burra do djem me vajza trime. E Kosova nuk i kursej djem të vajzat e saj. Radhët të nisive të ushtrisë shqiptare të Kosovës u mbushin me trime e trimlesha. Në nisit institucionale të ushtrisë shqiptare të Kosovës që kanë drejtuar unë gjatë luftës ka pasur ushtarë, komandant, luftetarë të thjeshtë, rezervistë, oficerë të shkolluar e adetarë.
në mesin të cilëve shkëlqejnë ata që ndanë edhe jetën për lirinë e Kosovës, si Sali Çeku, Agim Ramazani, Rustem Bruçi, Lumis Uduri, Enver Halaj, e tjerë. Tërpëtria të zhvilluar me armikun, ajo e logjës, shquhet për dy gjëra. Se pari, sepse që një betejë e zhvilluar si pas taktikave më më të erdhë të turistimit e front, të hapur, dhe se dyti për nga numri kufizuar i terenve nga radhët tona. Teme që ju shkaktu në armikut në njërës dhe materiale, me qësë të qenë të mba, mund të konsiderohen të parantishme, në krasim e goditin morale që mori. Ata humbe një betej, ata u dëtërun të ikin të thyrë e të tërbruar, ata e kuptun se shqiptarët dinin jo vesh të hynin e luft, por edhe të fitonin beteja. Dinin jo vesh të shkretnin i pusht, por dinin të organizonin luftime profesioniste që sillnin rënimin armikit pushtus. Unë jam i lumtur që kam marrë pjesë si drejtues asaj beteje, jo thjesht për faktin se ne fituam, por për arsye se pash në praktik e gjithë Kosova e pa në realitet se si rregulli, urdhri, hierarkia institucionale i jep frytet e veta menjëherë. Zgogën humbje tana dhe rrit ato të kushtusit, rrit moralin e forcave tana dhe shkurajon armikun. Ja sepse gjatutes kanë preferuar të rështohem në njësit institucionale të ushtrisë të ardhë Kosovës, ja sepse edhe para dhe pas luftës vazhdoj të mbroj të njëtën vijë. Une nuk kam marrë pjesë në përvjetorët e tjera të kësaj beteje, sepse kam qeni bindur sa jo do të kujtohet për çdo vit. Sa të jetë jeta, kam qeni bindur se sa të te që të behen përpjekje nuk më poshtet kur e vërteta. Tre vjetë pas pirimit, Kosova e shumë e qetë, me e lirë, me njërzore, ma fërse vërtetës. Dhe kjo fjallë toleranci societarët e saj, angazhimit e forzave progresive politike. Për një fjalim për jetë përshkrimin e kolonelit, eftojmë zotrin Arber Shita, një mik i kolonel Tahir Zemaj nga vitet e rinis. Fjala për juve, zotri Arber Shita. Të nderuar miq, motra dhe vëllezër, të dashur ushtarë të ushtrisë të lavdishme shërimtare, sot jemi këtu një shereg shekulli pas fillimit të përmbysjes së mitit të pamposhtjes së ushtrisë serbëslave. Ishte Lodxha vendi ku zhvillua betejën në cilën Kosova dëshmoi se kauza e drejtë e saj do të fitoj. Ishte Lodxha ku trimëria e ushtarëve të UÇK-s tregoi vendin armikut. Aty filloi, ishin djemë tanë që mbajten me trimëri frontin përballë armikut shumë të pajisur në numër shumë fish më të madhë. Në Lodxhë ranë, dëshmorët, Rustem Bruçi, Lumni Surdulli, Enver Olaj, Lavdi. Ishin brigadat 134, 133 dhe brigada mërgimi që vazhduan beteja dhe mërën hakë. Por ishte komandanti Tahir Zemaj që në mënyrë maestrale u hoqi betejën në Lodxhë dhe bëri strategjinë poshtëse për armikun. Dëshmorët e mbetur të gjallë të armikut edhe sot mbajnë mend tmerrin që shkaktoi koloneli, e tregojnë. Koloneli së shtut në rafej për këtë, në ndriçon nga lartësia, dhe me gjas edhe në shë në këto qaste kur përjetësimi ti merë dhe formë materiale, i derdhur në bronzë, që rëfimi i ti të jetë këtu dhe përgjithmonë. Kolonel Tahir Zemaj e vranë në pusi e në pabesi, këtu, në këtë vend, me 4 janar të vitit 2003. Ne sot, në nënhijen e kësaj shtatore, jemi të gjithë ushtarët e kolonelit. Në nënhijen e kësaj shtatore i kujtojmë të gjithë miqtë e ranë e të vrarë. Janë shumë, vështirë të numrosh, të paharuar, me familje në pritje të drejtësisë, edhe sot, pas më shumë se 2 dekadave. Shumë natë pa gjumë dhe shumë ditë pa dritë. Dikush deshti ta fikë dritën në Kosovë. Dikush që i merë të burat e Kosovës, një nga një. Dikush po në i vranë burat, dikush që nuk ka bura vetë. E vranë gjemën e në verin, e vranë i smetin, smajlin e ukën.
vron drinin, besimin e bekimin, vron shumë të tjerë. E vron Tahirin, deshtën të avrojnë Kosovën. E vron Tahirin, nga pusia, don të avrojnë Kosovën, nga pusia. Nuk e kursyen asasonin e djallosht të palodhshëm që punoj pa kursyer për qështin. Deshtën të avrojnë dhe forumin e titë rinor të LDK-s, njësoj nga pusia. Por sa do që Hasani ishte forum, dhe forumi ti rinor ishte Hasani, në ditën kur shkuam në Deçan, kujtoj si pam shumë dritë në sytë e dirmoshave dhe forumit atje, shumë zemër. Pash në dhimin e tyre edhe djalosh me shkëllqyër Hasani, se si forcojnë shumë e më shumë. E di që nga kjo tragedi ka ndalë edhe më të fortë. Zoti u bekov djelmosha, tash bura prind e gjyshër. E vronë dhe rinisin e ri, ende Filiz, donin t'i vrasnin Filizat e Kosovës. Ishte djali vetëm i Tahirit. Menduan, s'ka kusht të mbajnë mend, shpresuan, por gabojnë. Tahiri ka shumë djenë, e Kosova ka shumë Tahira. Nuk e vronë Tahirin, Tahiri nuk vritët. E vronë kolonelin, kolonel Zemin. E patën vra dhe kolonelin e tjetër të Kosovës, kolonel Ahmet Krasniqin, minister në atë kohë. A thua, donin të alionin Kosovën pa kolonela. Tahiri ishte krahu i Kosovës, e Kosova ishte foleje Tahirit, thoshte Agami. Kosovës ja thujan krahun, por nuk dozhen folen, nuk e ndalen, e ndalen Agami. Kosova nuk e ndalen as tanket, as djegjet, se ndalen sot as këta, të pabura. Tahiri ishte mik i besushëm, shok i mirë, e prori rept, bashkëpunëtori i devotshëm. Ishte e mrekullueshme shoqëria me te. Tahiri ishte i urtë, me urtësinë e tij zgjidhte mosmarrveshjet. Fikte zjarret e shuan te gocat që mund ta kallnin Kosovën. I ndërpritte edhe zënkat më të vogla, i pajtonte njerëzit. Thonte, s'ka bulljem Kosova, e sulle djalin e vetëm në Kosovë, pajtonte e pajtonte. Edhe vetë shtrinte dorën e pajtimit. Më 4 janar të vitit 2003, këtu, në këtë vend e vranë kolonelin, e vranë djalin e kolonelit e nisin, e vranë dhe aktivistin e devotshëm të LDK-s, kushërirën e Tahirit Hasanin. Lavdi! Nuk arritëm të vranin shpresën. Janë shumë Tahire që mbetën pas, janë shpirtat e njohë me të rezu në luftë e në paqë. Janë dhe shumë Tahiresha. Është Fortuna, fëmiu i pari i Tahirit i pas luftës. Është edhe Florentina, e dyta. Është Tahiri. Rasi ndodhi që vetëm dy ditë pas vrasjes me duaj vetë udhëheqja Pukta Dilmusha ish brigadën e kolonelit të rreshtuar e të uniformuar, me uniformat e mortit, në marshën e tyre në përkryqë qytetë. Nga lagja e mshirit atëhershëm deri në prezidencën e Republikës së Kosovës. Në marshin 4-5 km që zgjati mbi një orë, e përitova si një minutë. Pa fjalë qytetarët ngushtonin si me thanë 100 sosh. Janari ishte i ftoftë, zemrat tona ishin të ngrira, qetësia zhurmuse e kryqëtetit kumbonte gjithandej. Qyteti ishte i zbrazët, pa automobila, në zi. Ata, kalimtarët e pakt, ndaleshin dhe rreshtoheshin nëpër trotuarët e bulevareve me dorë në zemër. Atmosferë morti, vdekje në qirim e vetë qirimtarëve. Fëtyrat e tyre të ngrisura, lotët e ngrirë në facet që dridheshin nga të ftoftit i përshkonte një hije. Hije e krenaris. Tahiri në bëri krenar në luftë, në bëri krenar në martë, në bën krenar dhe sot. Djem Tahira në revist ishën ata që e përcillin shpresën. Ishin fjalët e pakta të prezidentit rrugova mes dridjeve të zërit. Qetë, djem ju paqim, përshpritja e letë e cila kumban ende. Sot jemi këtu, në këtë vend të shejtë, vend pelegrinajë, falë këtyre djemve e vajzave, falë këtyre nanave edhe babalarve që na falën, falë këtyre të rëndve, jemi këtu dhe këtu do të vim, të kujtojmë lavdrin dhe krenarin. Tahiri ishte nga kjo trev, i lindur në Strelc, me 28 dhjetor të vitit 1952. Ishte vetëm 50 vjeç kur e vran, mosha me mirë për ushtarakët e karierës, mosha kur mund të kontribonte edhe më shumë. Tahiri u shkollua në Vendindje dhe në Isniqen afër. Shkollën e mesme e kroi në Pej, ndërsa Akademinë Ushtarake nisi në Zagreb, kaloi nëpër Beograd e Sarajevë në atë kohë dhe mbeti në klasën
ku si të vetmit që kaluan ishte Tahiri dhe ministri arshëm i luftës kolonel Ahmet Zemaj. Aty filloi. Tahiri tregonte se si ka kaluar provimet me fjalor ndërcjetur. Ishte student i shkëlqyshëm, përkundër mosnjohjes së gjuhës. Karriera e tij vazhdon nga Peja në Zeçar, në Gotir, në krainet Timokut. Ishte shumë i zoti në artet ushtarake dhe shumë kurështar. Pas perfeksionimit të gjuhës, kurset e shkollimet i kryente një nga një. Specializimin për komandat në Sarajevë, kurset për zbulim dhe kundër zbulim, ishte specialist për malutka, raketa tok-tok që u përdoren pastaj në luftën e Kosovë. Mina Hesi 82 mm dhe armët e leta ishin pjesë e instruktimeve që jep të ushtarve të ti. Ky është armatimi i kohës. Mina Hesi 120 mm erdhi vetëm në betejën e Kosharës. Atëherë, kur dhe përfundimisht u mposht ushtria Jugoslave dhe forcat sërbe. Tahiri në fillim vitet e 80-ta të shekullit të kaluar ishte me detyrë në Prishtinë. Ishin e prorët e atëhershëm shqiptar generali Ramiz Abdyli, asokoe kryeshef i Akademisë Ushtarake në Zagreb, dhe më vonë nën koloneli Ali Muaxhiri, i cili të cilët ja përcaktuan karrierën e mëtutjeshme. Në Sarajevë do të njihemi edhe me prorin Agim Mehmeti, më vonë pjesë të shtabit të ushtrisë shërbimtare. Ishin vitet e 80-ta kur filluan lidhjet dhe përgatitjet për shfirimin përfundimtar, i cili ndodhi 20 vjet më pas. Ishte David në atë kohë që jetonte në Prishtinë, pastor dhe ushtarak. Biseda të pafund me rini me orë në oborë në kishës improvizuar në qendër të Prishtinës. Ishte po i njëti David që robat e pastorit në vitin 1998 i kishte zamensuar me ato të Amerikanit. Amerikani që donte të depërtonte në Prapaçan. Nuk arriti. Ende është i dëshpuar për këtë. Herën arshme, kur të vi në Kosovë, do të asjeli këtu, në Pelerinash. Një copë toke e Kosovës përshiruar edhe falti. Ordi i luftës i Tahirit kulmoi me fitoren kundër ushtrisë jugoslave forcave tjera sërbe në Loç, në ditën e sot me 25 vjet më parë. Ishte loja e macës me mirë, me shumë mirë. Strategu Tahiri kundër një ushtrie të tërë. Ishte shpresa e që lindi, e që do të kulmoi një vit më vonë kur do të shlyhet përfundimisht kufiri shqiptar. Pas betejës, ishin rrethana të rënduar në verën e 1998-shit. Mungon të armatimi, ushqimi ishte pakuar. Pas disa disfatave në luftat frontale, humbjeve të konsiderueshme, ushtria Jugoslave dhe forcat paramilitare sërbe, bashkë me grupe që masakruan civilët në Srebrenicë e Varaždin, bashkë me policie, me parapolici, konsoliduan radhët, shtuan numra dhe filluan sulmet organizuara ndaj civilëve në përfshatra e vendbanime, sidomos në Dugazin. Një numër i madh i civilëve që mbeti rrethuar në këtë zonë mbi 100.000. Kishte filluar plani djallëzor i Milosheviçit dhe klikës së tij i quajtur me përqeshje asanacioni. Ishin plani patkuje, çka tjetër jo, krime të shumë të ndodha, me prorë të shumë dhe udhëheqës më vonë do të mbesin dënuar nga tribunali i Hagës për këto krime. Në ndërkohë ra urdhi për heqës. Tahiri jetonte në Gjermani. Erdhe në Kosovë, po sa duhej të luftohej, si thoshte ai, për ta zënë në nishan armikun. Armiku për te ishte një, ai unë formuar. Armiku e njihte Tahirin, e kishte dikur komandant. Dhe kjo e friksonte pa mas, nga beteja të kohës, mbaj në mend kur klithte në telefon e ti satelitor. I kemi shashtris, krejt, dhe i shashtriste, pash krejt. Vetëm përmendja emrit Tahir shpesh mjaftante. Shumë të ndonin të avrisnin gjatë luftës, nuk ja dëllën në paqë, e vran koloneli. Tahiri ishte oficeri karierës, profesionist i vërtet, por Tahiri nuk ishte karierist, pas betimit të dhënë, për të luftuar dhe në shirimin e vendit dhe bashkimin final, u vunë në komandën e kolonel Ahmet Krasniqit. E pregatiti ushtrin dhe hyri në Kosovë, hyri si burë e hyri si kolonel, luftoj si burë dhe luftoj si kolonel. Hapi ombrillën e tij dhe futi popullin e kësaj treve në te. E ruajti këtë popull, i dha zemër. Tahiri thoshte se e ka lehtë, thoshte se e ka ombrillën. Thoshte se ombrella e tij e ka ombrillën e vet, e kishte ombrillën e Kosovës. Thoshte e mban rrugova këtë. Tahiri së pari ishte njëri që respektonte shtetin Kosovën. Njëri që u sakrifikua për shtetin e tij, për popullin e tij, për Kosovën e tij.
Tahiri luftonte për pavarësinë e Kosovës, për shirimin e saj. Tahiri veprante institucionalisht, i kishte përballë kushtetutën, i nështroi urdhrave të eprorëve të tij. Ishte ushtarak dhe respektonte hierarkinë, e njihte shtetin e tij dhe institucionet e dalën nga ai. Tahiri i rreshtonte ushtarët e eprorët, por vinte edhe vetë i rreshtuar para tyre. I rinte gaditu komandantit suprem. Pas luftës u largua për një kohë, nuk ishte euforik, e kërcënonin dhe ndiqën, hapi krahën. I përjetoj shumë antetateve, post të fundit, ishte mbas shpine. Kur erdi së fundme në Kosovë, më tha, tash, me gjas nuk i pengoj askuj, do të punoj për të mirën e këti vendi. Do të ndihmoj që njerëzit të ndihen mirë në lirin e pashijuar deri më tani. Tahiri më tha, eja, është kohë e paqes, i arritek si e ushtarak, më ndihmo bashkë të shtyjmë çështjen tonë për para. Tani për ndërtojmë paqen, s'ka luftë më. Ishte kënaqësi të ndërtosh me Tahirin, shtetin Kosovën. Ndronim për një kamp stërvitor për të rinjët, ata që do të vijeshin në ballë të shtetit, në paqe, por të përgatitur për luftë. Ishte Pirs dhe David që na hepnin kuraj, shembuj nga shtetet e tyre, sukseset e dështimet. I kishim planet, kishim lokacionit. Do të ashtujmë që është jenë kolonel, ashtu si e në vetuar, së bashku, i thosha. Do të arim, Kosovës t'i kthejmë dignitetin rinin, do të ndërtojmë. Ishte knasi të flasish për kolonelin me misë tanë në New York dhe Washington, që ende jam duke pritur. Muin në arshëm, ishin fjallët e fundit të kolonelit. Bileta imbeti në gjep, e gjakosur dhe me një vrim plumbi, një nga shumë. Ishte dashur që sot Tahiri të ishte në Washington, në Iowa apo në Bruxelles, në selinë e NATO-s apo në stërvitje të ushtarëve tanë. Sot janë zemat e tjerë në këto vende, me barën e kolonelit dhe me derin e tij, derin e kombit. Është Tahiri junior që do të vazhdoj udhën e Xhaxhait, deri qoftë me te. Tahiri barte me mburje medaljen e paqes Nëna Terezë të vitit 2000, kur që i dekoruar nga prezidenti Rugova. Tahiri u shpall heroi Kosovës me datë të sotme në vitin 2010 me dekretin e presidentit Fatmir Zeidiu. Pas dekës, ju dha urdhë i Republikës së Shqipërisë, deri kombit, nga prezidenti i Shqipërisë, shkëlqecia e tij zoti Bujar Nishani, me 16 shkurt 2015. Tahiri në luftë, si në pasë në ndrej, e njohë Kosovën shtet të vetin, nuk i bëj vonë të shënante se miqë tanë që në ndua, që në ndihmuan për lirim, janë të përkoshëm. Njëtë si ne, ishte busqeshe e ti që zbulon të qëllimin. E përhershme këtu është vetën Kosova, e lirë e pavarur. Kishte përballë kushtetutën e Kaçanikut, e kishte udhërfyes betimin e ushtarit të UÇK-s, fjallën e dhënë krasniqit e Rugovës. Kishte përballë komandantin suprem, ureshtua përballë prezidentit Rugova, në luft e në paqë, rinte gaditur. Ishte e mrekullueshme që sërija me te. Zoti ju bekoft të gjithëve, Zoti e bekoft e Enis Zemën, Zoti e bekoft Hasan Zemën, Zoti e bekoft kolonel Tahir Zemën, Zoti e bekoft prezidentin Rugova, Zoti e bekoft prezidentin Sejdiu, Zoti e bekoft prezidentin e Kosovës Vjosa Osmani Sadriu, Zoti e bekoft Kosovën. Lavdi komandantit. Falenderojmë për fjalën zotrin Arber Shita, tani në emër të familjes Zemaj, ftoj për një fjalën falëndërues zotrin Astrid Zemaj. Faleminderit shumë. I nderuar zoti president, të nderuar general Berisha, general Quni, general Andrëgjonaj, të nderuar general Isufi, të nderuar oficerë dhe bashkëluftarë të kolonelit, të nderuar ministra, deputet, të Parlamentit të Republikës së Kosovës dhe Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Ju falenderoj përzemërsisht për pjesëmarrjen tuaj në përvjetorin e 25 të betejës së Logjës, po në përvjetorin e Rustemit, Enverit dhe Lumneut, bashkëluftarëve tuaj, herojve të Kosovës. Sot është një ditë po ashtu e veçantë, sepse siç thoshte koloneli me një thënie ushtarake, ushtarët e vjetër nuk vdesin kur. Këtu i kemi bashkëluftarët e kolonelit,
organizatorët të Ministrisë së Mbrojtjes, themeluesit të ushtrisë së Kosovës dhe ushtrisë moderne të armës së Kosovës. Zonja dhe zëtri, një respekt të veçan për presidentin Fatmir Sejdiu, i cili në kohë kur ishte jo lehtë shpalli hero të Kosovës, ministrin e luftës, kolonel Ahmet Krasniqin, dhe ministr dhe komandantin ton, kolonel Tarizemin. Tjerat ishin procese, si që është edhe ky proces i sotmën, sepse po e përmbylli edhe një herë me një thënie të kolonelit dhe të ushtarakëve të tjerë, dhe unë nëse shkoj, Kosova do të mbetet, ushtrinë time nuk e vrasin kur, Zoti ju bekoft juve, Zoti ju bekoft kombi shqiptar. Falënderit Zotri Zemaj, një falënderim të madh për veprën e mrekullueshme për skulptorin Zotri Gzim Muri. Falënderit të gjithëve për fjalët, tregimet dhe emocionet që përsollët në mesin tonë në këtë ditë shumë të rëndësishme për të gjithë. Tani është momenti kryesor për cilin jemi mbledhur këtu, momenti i zbulimit të shtatorës. Për ta bërë këtë, ftoj para jush të na bashkohen. Në emër të presidentes Osmani, general Seferi Supi. Kryetari i Komunës së Pejës, Zotri Gazmen Muhaxheri. Ish presidenti, profesor doktor Fatmir Sejdiu. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Zotri Lumir Abdigjiku. Komandant Rustem Berisha. Komandant Anton Çuni. Komandant Fadil Hadrxhonaj. Familja e presidentit Rugova, Zotri Uk Rugova. Tomor Alizoti nga Partia Demokratike e Shqipërisë, Flamur Gashi, ambasador, familja Zemaj, Ram Zemaj dhe Fortuna Zemaj. Për vjetorin e Akademisë së Logjës dhe për urimin e shtatorës, e cila do të jetë gjithmonë vlerë shtuar e qytetit të Pejës, këtu përmbyllet kjo ceremoni duke vazhduar tek ceremonia tjetër për heroin Rustem Bruçi. Urime.